Dhe ndëruar, shikoni Musa alayhis salam. A ka grad më e madhe se pejgamberi Allah xhallahu ala me kon? Ja s'ka Allah. A ka grad më e madhe se me qenë njëri i cili i këshillon të tjerët për të mirë? A ka grad më e madhe? Wallahi nuk ka. Nuk ka grad më të madhe. Dietarët kanë thënë, vepra më e mirë është me i këshilluar për Allah xhallahu ala. S'ka punë më e mirë se kur ti këshillosh tjerë. Kjo puna më e mirë është me këshillu me standarde këshillës dhe me mësimin e duhur apo. Kjo është vepra më e mirë që kjo është apo. Musa po i vjen shpallja. Allah po i thot, ti ke më shku te faraoni. E Musa çfarë thot? Ersil ila Harun, o Zot, jepi Harun se i flet më mirë se unë. Subhanallahu. Pejgamberllokun pi afër Allahut vet sa është më orator. A thua dhe ka po Musa së pitutë sa? Jo, ba i kon matrim se Haruni kon apo. Apo. A ka po Musa se kon zonë me biznes, tash edhe pejgamber s'politet a kon? Jo, valla. E pse i tha ersil ila Harun? Jepi Harunit, pse tha? Është efsahu minni lisanin, ajo është marator. Këtu ka një oratori, marator son është apo? Wallahi sa na ka marr malli, apo me një dikon të thonë, Zoti Allah për mua ma, ç'ky është më i mëshëm son apo? Apo ty falmirë që më ke përdor për këtë ama. Ky ka bo, jo unë ato. Sa di son na ka marr malli me pak si pamjesh. A këtu janë pamje të përditshme që duhet një musliman me i pas me tjetrin apo? Pranoj Allah ato. Jepi ato që meriton. Falet mirën për te. Mi po na ka ngulfat klima e xhelozisë, fatkeqësisht apo po mundohemi me e verbnu veten tonë para fakteve të pamohshme për dhira që i ka dikush apo. Prandaj Allahu xhallahu ala kërcënon njerëz të tillë. Shikoj çka thot Allahu xhallahu ala, wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. ويل للمطففين. Mirë për ata që gjykojnë me standardet dyfishta. Apo kur bëhet për ta fjalë, yastawfun, kanë qef deri në centin e mram mja kthy. Deri në gramin e fundit mja mot. Ja haku është hak. Yastawfun. Do shpresin me u përmbush komplet. Kur ti bën dikujt mirë, ka qef komplet mirë një aty mira. Komplet ai më falëndru, komplet ai më lavdru. Kur ai është mirë, po kur do me mot me tjerë, apo ju khsirun, han peshora vën. Domethën kur do të më lëdhu dikon thotë i mirë ama veç por se kinse janë do tani do aty tjera apo e për vetë s'ka kur ama kinse s'ka kështu për dikur. Pik. Unë meritoj kët pik. Ai e vërtetë që meriton. Mirë po, e kjo mirë po është që kjo problemi është i sa apo si të ka mirë po, domethënë është i tendencë s'po më me mu komplet atë të parën se pe dini ju, ama edhe që shtu me lonë se lo korva lava. Pa e prish pak nuk e lo, që ta në mutafifin, me standard dyfisht tavën. Pranoja Allah, pranoja. Të nëzër, Lebit ibn Asam u konë poet në ignorancë, ka qenë idhujtar, ka idhru idhuja. Idhujtar ka qenë. E ka thoni poezi, caktume, ku e ka lavdu Allah në gjallë ala. Idhujtar u konë. Pejgamberi s.a.s. me ka thonë ashabëve ti, poezi, ma të vërtet, se që kjo që ka thonë halos këmë një apëtër. E ka pas në Medinë Hasan ibn Thabit, poet, i ka pas poet më dhaj, ata kam po poezit fuqishme të noja. Mi po ka thonë haku është haku, që kjo ka thonë poezit ma të... Pse ja ka thonë haku në apëtër? Luft në Bedrit, pejgamberi s.a.s. mi ka zonë sarab, 70 rab jënë zonë apëtër. A ka pas debat mes ashabëve, qka me bu me ta? Pejgamberi më ka kujtuar një njeri që i ka nimu kur u kon Medinë, kur u kon Mekë. Se tani pejgamberi më ka dalë pej Mekës me shkon Taif. Kur ka dashur më kthy pej Taifit Mekë, me kritje kam shël derën. Ka tash s'ka me i këtu. Ka dashur me çuvanin, s'ka mi. Ka mbet në shkëtin kur kun heq. As Mekë as Taif, atë Medinë s'u kon opsion fare. Një njeri pej Mekëlive me autoritet ka thonë çka lypti këtu, ka sponë mi, as me mua ka. E ka shti ka on çabe rre faloni se për mas i për rrjet. Ai dhujtar, ai ka vdek në mosbesim. Ai kupton vëlla, kupton ti kët, ka vdek në mosbesim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mas sa viteve, mas Bedrit po thot, kishte me qenë filoni gjallë, edhe me thonë lëshoj kisha më lëshu për hatër ti natën. 70 rab që, domthon njerëz që na me luftu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pe ty ne ka pas koka të krimit, që kanë bërë krime të pafalshme ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ndaj ashabëve në Mekë. Ai më thon pse? Nuk bën me haru muslimanit mirë që ka bëu dikush kur vëllai. Që kanë ndaj një njëri i dhujtar, jo musliman, do që është ndoshta kufiri në mos pajtim me dikon kur ti realisht edhe Zoti do me ta. E mos tasim për mes vetë apo.
Dikush ta ka thonë shkruajnë vëlla. Dikush një herë ka thonë falo dhe sipas kësaj falësh. E tash ku më të erdhën? As dua, as përshëndetje, as mikpritje, as me për të pasur apo Allah bereqet. Mos mirënjohen ndaj njëri ka u bereqetin. Apo duhet me qenë mirënjohës, duhet me pranu vëlla, filoni din. Ai ka nëse gabime të caktuara, ama din. Ulemat ton përpara kanë përfituar në gjuhë, kanë përfituar shkencat shumëta nga kundërshtat e flakt që kanë pas në shumë çështje sunetit edhe besimit edhe shumë çështje të tjera apo. Për shkak na dim konfliktin në kuptim mos pajtimit të madh dhe të thellë që ka qenë mes Mu'tazileve edhe ehli sunetit. Mu'tazilat ata që domthon realisht kanë shëtuar me të madhe logjikën dhe arsyen dhe kanë ulur vlerën e shpallës e problemet serioze kanë pas ata. Mirë, po ka pas dietar të gjuhës Mu'tazila që gjuhën e kanë ditë mirë arabe. Dhe shumë ulema të ehli sunetit kanë marrë gjuhën për tyne, ja kanë ndërtuar ata. E kanë pranuar kanë për gjuhë jep ja dorën apo. Atë kuptim me kon njëri domthon korrekt, korrektësia është e kërkuar. E ndaj më të largët e çfarë flasin për ato që është i afërt apo. Andaj një hoç ka mësuar një kod gjatë caktuar apo ku respekti. Një musliman më vjetër se ti apo. Wallahi mjafton një musliman 2 ditë më fal para teje dhe tani ti më kon ti bash me respekt ndaj tij atë. Hey, 10 namaze para te u fal atë. Para më na, a din sa, një namaz e që të më thonë. E më flasim apo një Ramazan e ka më shumë se ti, e një haxh e ka më shumë se ti, e një kështu më radh. Ku respekti Allah? Allah ka respekti. Është subhanallahu, as ka respekt mosha mo, as ka respekt mo dia, as ka respekt pse u thin dikush 5 parë si bojnë për këtë punë. Nëse ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me respektu të thinjurin musliman është shenja e madhërimit të Allahut xhallahu ala. Para më na, me respektu një që u thi musliman, u plak këtu fal, u plak në islam. Me respektu atë shenjë e madhërimit të Allahut xhallahu ala. Pavarësisht a dena ja s'dena i kush të kofta apo. Islami mëson rregull dhe respekt. Islami nuk krijon rebela. Islami nuk prodhon njerëz jo falendërues, jo mirënjohës. Jo, Islami sjell njerëz mirënjohës. Ata që dinë me i thon dikujt, Allahu s'probleft. Shumë faleminderes e kështu me radhë. Prandaj çdo trajtim i matutjeshëm, s'ka rëndësi çfarë është mas tani. E rëndësishme mund të mbi bazën e mirënjohjes, mbi bazën e korrekcisë, mbi bazën e dhënies hakut. Allah, në atë kuptim, unë s'du ty, ama hakun e ki, dil Allah. Dil, haku e ti din që të punë mirë atë. Prandaj edhe ashab çu kanë bëu. Ashab çu kanë bëu. Pejgamberi sa sa mi ka mësuar kështu me thonë atë. Për sa ashab ka thënë pejgamberi sa a'lamu an-nasi bil halal wal haram kush është? Më i dishmi në halal në haram kush është? Muadh ibn Jabal. Unë ka thonë kur fol kë ju hashni. A ka me që shtoa veç kam prit me dek pejgamberi sa thonë. Sa kom pe on të karutar në mo, ha? Ka me të Muadh më i dishmi për halal për haram. Aqra'ukum njeri që në këtë umet mas miri e lexon Kur'anin, mas miri e lexon Kur'anin, çush ka zbrit kush është? Ubej ibn Ka'b. Që kjo është apo? Që kjo me gjithë, sa u konë gjallë qërika, qësh lezot që kjo punë, qësh bot që kjo punë, ata e kam këshyra dhe zdjevë. E ka ja pejgamber zonë, edhe ka me që shtonë. Maj dishmi për të rëshimin është filoni, maj dishmi, ja u ka nda pejgamber zonë, pse? Me ka du që, ka dalë, se ka mundë si me konë maj ri, po ma meritor për një qka se dikush e maj vjetër, për shambull. Mund me konë për shambull, maj largët, s'ka gale, po ma meritor me konë jafët, e kështë më ratë. Andaj, të qmojmë vlerët e njerëzitetit dhe të kryojmë një ambient të inkurajimit që i miri po shpërblet apo që gjenerat e ardhshme të mësojnë, të angazhojnë, të adinë se kanë me pas përkrahje, kanë me pas inkurajim, kanë me gjithë vend në dur, pse? Nga se shoqënia është e tillë. Po nëse ngulfatet klima apo dhe shtypët i miri, dhe shtypët meritori, dhe shtypët i dishmi, dhe shtypët i vjetri, dhe s'ka respekt për këtë, atëherë edhe ti ki marrë në pozitë mos bardh, apo? E tani ki me konë vejlu lil mutafifin. Thosh, u prish dunja, kush plakun se respektet, po, e di u plaket i qyshketi, apo? Ose për shembull, dikush që ti ke folë për Islam më udhëzu, e ta është thot, ti e dalë për feje. Subhanallah, unë e kumbo musliman më falë, subhanallah, unë e kumbo sebeb, që qa flet është, po, e ti kur faqe për ata? A ne mos bëni standard dyfeshta, mirë po, pranoj njerëzve atë që keni qef me pranu për veten e juaj apo.